Keni lytha në qafë apo në trup, ja çfarë tregojnë për shëndetin tuaj. Rreziku i shfaqjes pas lythave që shumica e njerëzve i injorojnë, çfarë tregojnë ato për shëndetin? Lythat shpeshherë i konsiderojmë si problem estetik dhe menjëherë i drejtohem mjekut për t'i hequr me lazer ose acid, por ato kanë një shkak dhe shpeshherë flasin për disa probleme shëndetësore. Lythat janë zgjatime beninje të lëkurës që shkaktohen nga viruset, por ato janë edhe shpeshherë çekuilibra të brendshëm. Sistemi juaj imunitar mund të jetë edhe dekompromentuar. Nutricionisti ka shpjeguar se, pas tyre mund të fshihen një sërë problemesh. Lythat shfaqen kur keni ngarkesa në mëlçi ose kur keni zorrë të bllokuara, por edhe mungesa e zinkut ndikon në daljen e tyre. Nëse keni mungesë omega 3, gjithashtu do të keni edhe lytha. Sipas tyre, duhet të kontrolloni vazhdimisht çdo shenjë të mundshëm, edhe lythat duhet t'i adresoni tek mjeku.